Të shtëna me armë zjarri në Shkodër, ku është qëlluar në drejtim të makinës policisë bashkjake të Malësisë Madhe, në të cilën ka mbetur i plagosur shefi policisë dhe baba i tij. Ngjarja ka ndodhur te stacioni i pompave në Dobraç. Shefi policisë bashkiake të Malësisë Madhe mbeti i plagosur mes ditën e sotme së bashku me babain e tij në një atentat me armë zjarri. Ngjarja ka ndodhur në segmentin rrugor Shkodër Koplik, në vendin e njohur si Ish Pes Heronj, në tregun e Dobraçit. Mentor Hasanaj, 37 vjeç, ka qenë duke udhëtuar me mjetin e punës në drejtim të Malësisë Madhe së bashku me gruan dhe babain e tij Xhelal Hasanaj, 70 vjeç, kur është qelluar me breshëri armë zjarri. Përpasoj ka mbetur të plagosur babe bir, ndërsa 28 vjeçarja, Vjollca Hasanaj nuk ka marrë lëndime. Ata janë dërguar me urgjencë për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Shkodrës. Shërbimet e policisë, me të marrë njoftim, kanë shkuar menjëherë në vendngjarje dhe kanë ngritur pika kontrolli në akset rrugore dhe po kontrollohet zona ku dyshohet se ka lëvizur autori. Në ndihmë të policisë vendore kanë shkuar edhe forcat e FNSH Shkodër, ku vijon kontrolli masiv i territorit për të bërë të mundur kapjen e autorit. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe në drejtimin e prokurorisë po vijon punën intensive për grumbullimin dhe fiksimin e çdo provë që do të shërbej zbardhjes së ngjarjes dhe identifikimin e autorit. 37 vjeçari mentor Hasanaj është transportuar drejt spitalit të traumës pasi ka paraqitur komplikacione dhe mjekët e spitalit rajonal të Shkodrës kanë vlerësuar dërgimin në Tiranë për mjekim të specializuar. Ndërkohë i ati i tij Xhelal Hasanaj, 70 vjeç, po merr mjekim në spitalin rajonal.